Shërbimi sekret i Shteteve të Bashkuara tha sot se do të bashkëpunojë plotësisht në hetimet e shpallura nga presidenti amerikan Joe Biden dhe anëtarët e Kongresit, pasi agjentët e saj nuk arritën të parandalojnë atentatin ndaj ish-presidentit Donald Trump gjatë një tubimi elektoral të shtunë në Pensilvani. Byroja Federale e Hetimeve, FBI, thot se po e heton incidentin e së shtunës si përpjekje për vrasje. Presidenti Biden njoftoi se ka urdhëruar një hetim të pavarur, ndërsa ligjvënësit republikan u zotuan për hetime të shpejta. Sulmi ndaj ish-presidentit Trump ngriti shumë pikpyetje mbi sigurinë e kandidatit republikan për president në tubimet e fushatës elektorale dhe shkaqet e dështimit të masave të sigurisë në tubimin e së shtunës në Pensilvani. Ai ka në dispozicion një njësi të vogël shumë të fortë të mbrojtjes, që është me të gjatë gjithë kohës, por jo domosdoshmërisht ai merr të gjitha burimet që janë në dispozicion. Mendoj se ka disa aspekte të këtij incidenti që duhet të hetohen, thot Bobby McDonald, ekspert i sigurisë. Si një ish-president dhe kandidat republikan për president, zoti Trump mbrohet kryesisht nga shërbimi sekret. Policia lokale dhe her pas here dhe agentë të agjencive të tjera brenda Departamentit të Sigurisë Kombëtare ndihmojnë shërbimin sekret në çdo ndalesë të fushatës së zotit Trump. Ekspertët thonë se kjo nuk është një detyrë lehtë sepse shumë tubime kanë me mira pjesëmarrës, zhvillohen në mjedise të hapura dhe zgjasin me orë të tëra. Zyrtarët e zbatimit të ligjit zakonisht vendosin pengesa dhe u kërkojnë të gjithë të pranishmëve të kalojnë përmes një detektori metalik. 20-vjeçari që tentoi të vriste ish-presidentin Thomas Matthew Crooks u kishte rënë në sy disa pjesëmarrësve në tubim, të cilët njoftuan forcat e rendit për veprimet e çuditshme të tij. Më pas, oficerët nisën një kërkim të gjerë, por nuk arritën ta gjejnë atë, para se ai të hipte mbi godinën prej nga edhe çelloi disa herë në drejtim të ish-presidentit. Një ekspert i zbatimit të ligjit thotë se megjithë kufizimet, autori i dyshuar duket se ishte afër vrasjes së ish-presidentit. Law enforcement at the direction of the Secret Service. Forcat e zbatimit të ligjit në drejtimin e shërbimit sekret duhet të ishin pozicionuar në ato çati. Të caktoheshin 1, 2 deri në 3 oficerë që të monitoronin pozicionet e asaj çatie, por kjo me sa duket nuk u bë. Po sikur të ishte dikush që ishte vërtet i stërvitur për të vrarë dikë, pyet eksperti Andrew J. Scott. Thirrjet për një hetim transparent ishin dy partiake. Ligjvënësi republikan nga Tennessee, Mark Green, i cili kryeson Komisionin e Dhomës së Përfaqësuesve për Sigurinë Kombëtare, i dërgoi një letër sekretarit të Sigurisë Kombëtare me kërkesën për më shumë informacione për mbrojtjen e ofruar nga shërbimi sekret për ish-presidentin. Serioziteti i këtij dështimi të sigurisë dhe ky moment i frikshëm në historinë e kombit ton nuk mund të nëmblersohet, shkroi ai. Ligjvënësi demokrat nga New Yorku, Rishi Torres, bëri thirrje po ashtu për hetimin e dështimit të masave të sigurisë në tubim. Qeveria federale duhet që vazhdimisht të mësojnë nga dështimet e sigurisë në mënyrë që të shmangë përsëritjen e tyre, sidomos dështimeve që kanë pasoja për kombin, tha zoti Torres. Ndërkohë, drejtoresha e shërbimit sekret Kimberly Cheetle tha se agjencia po shton masat e sigurisë për kandidatin republikan për president në kuvendin kombëtar të Partisë Republikane që fillon sot në Milwaukee.